Mirë se u rikthyet në program. Jemi tashmë të këndi bisedave, i miqve tanë të cilët vinë në studio për të folur me ne, për të treguar punën e tyre, artin e tyre. Ju e dini gjithmonë kjo studio kja qene hapur ndaj të gjitha formave të artit dhe sidomos kur ato kombinohen me njëra tjetrën edhe sillin produkte shumë të mira. Sot kam të ftuar në studio, në këtë pjesë të parë të bisedave, Hertën, të cilën e kam patur më përpara, më mëngjes pas erdhe. Herta Toska, faleminderit që je sot këtu. Faleminderit që më ftuat, ja. Si jemi gjumin? Po, mirë. Ne të muzikës punojmë natën edhe zëmë vonë, po. Në fakt, me thënë të drejtën, gjithmonë e kam thënë edhe herë tjera, gjithmonë e kam patur pak të vështirë për sa i përket pjesës së këngëtarëve, muzikantëve, se ky orari është gjithmonë orari kur ata relaksohen, se punojnë gjithë natën. Po ndonjëherë duhet. Se ka këngëtarë të cilët ose muzikantë që nuk e bëjnë, nuk dalin në për intervista. Ndonjëherë duhet të vinë edhe të flasin që njerëzit ta kuptojnë që jo vetëm artin e tyre, po edhe ata si personalitet. Po, e vërtetë që njerëz të thjeshtë si gjithë të tjerë. Ta kuptojnë edhe pjesën për tej këngës. Herta është violiniste, siç mund ta shikoni ka edhe violinën e vet, edhe sot në fund pastaj do na performoj diçka për shefin tuaj. E bukura ose e veçanta jote është sepse ti ke filluar ta kombinosh dhe me këngën. Po. Ke nxjerr një këngë të re tani. Po. Do ta transmetojmë pak më vonë. Dhe un dua ta di pse një violiniste duhet patjetër të bëhej këngëtare. Kjo ishte një rastësi në fakt. Si, më thuaj. E mbarova shkollën si violiniste edhe tani duke punuar në live me violin, kështu edhe takova disa miqtë mi edhe tha kemi formuar një grup muzikor, tha, edhe na duhet një këngëtare. Tash unë s'kam kënduar ndonjëherë, po ti tha i artistë se ke kënduar, kemi mësuar të këndojmë në solfezh, kështu. I artistë, besoj që të shkon. Okej, okay, provova një herë, dy herë, e pa që kisha dhe vokal dhe tash i pjesa tjetër është histori. Do të thonë kështu nisi, ishte krejt rastësi. Krejt rastësi, po nga miqtë mi. Nuk e kishe për momentin pak thoja, apo çtu, a unë me këngën tani jam shumë me violina. Ashtu thash në fillim, ashtu thash në fillim, po kur e provova, pastaj më pëlqeu edhe. Po mirë. Tash se mos ti kombinoj të dyja shkojnë. Jo, shumë mirë, jam dakord, shkojnë që të dyja. Sot që flasim ti, çfarë je më shumë? Je më shumë këngëtare apo je më shumë violiniste? Këto viteve të fundit më shumë kam kënduar, po violinën e kisha lënë pak pas dore. Edhe ju riktheva, ju riktheva prapë me disa pjesë dhe tani i bëj të dyja. I bën të dyja. Po shkoj në një event, për shembull, i bëj të dyja, edhe këndoj edhe i bie violinës. Më shumë këndoj, po violinës i bie një 20 minuta, kështu sa për qershje ambitor, si më thënë. E kuptoj, që është pika kulmore. Kam përshtypjen, dhe jam i sigurt për këtë gjë që fakti që ti kombinon që të dyja, që kombinon edhe këngën, performancat e tua edhe me violin, është një armë e fortë në treg, ta themi, a është një armë e fortë e jotja në treg? Është, e vërtet është. Të bën ndryshe nga të tjerët? Më bën ndryshe nga të tjerët, është shumë e vërtet. Tani mua moftojnë, kudo që moftojnë, moftojnë, sepse kam edhe violinën, për shembull. O, po ti e ke edhe violinën, kjo na duhet, është plus për mua. Përgjithsisht. Nga ana profesionale. Po, e kuptoj, patjetër. Përgjithsisht, çfarë lloj eventesh të ftojnë më së shumti ty? Unë shkoj në për dasma, në për ditëlindje, në për... Në të gjitha vende, nuk është se ka ndonjë... Jo, nuk është që ka ndonjë të veçantë, po... Kudo, do më thonë, kudo që më ftojnë, kudo që të ftojnë, ti... Po, jam e gatshme, po... Je prezente, absolutisht, dhe shumë mirë kjo gjëja. Kur fillove ti kombinoj që të dyja tani? Sepse, okej, ti në fillim the isha violiniste, pas taj fillove të këndosh, të kërkuan, por këndoj njëherë se ke zë, ore, i artiste, provoje, e provove dhe rezultoj dhe sukses për këtë gjëja. Po, vërtet. Kur fillove, kur ishte pika që ti fillove ti kombinoje që të dyja bashkë? Që the, okej, unë do t'i kombinoj që të dyja, nuk mund t'i lë, nuk mund t'i lë asë njërën asë tjetërën. Po, ka qënë kua, sa filloj pandemia? Do më thëmë, ishte një ko reflektimi e pandemia që ne nuk përpunonim artistet se unë bëllën të gjitha klabet, eventet, edhe aty filloj duke studuar më shumë violin, se kisha më shumë ko për të përgatitur në shpi, e thash, hej, ting, ja vërë dhe të gafë, se mos t'i bëjtë të dyja, një ko si ishtë, do më thëmë, ku do që shkoj edhe këndoj, edhe kam edhe violinën. Dhe ka rezultuar e sukseshme? Po, shumë e sukseshme. A ka këngëtar të tjerë të cilët e bëjnë të gjë, ose violinistë të tjerë të cilët e bëjnë? Ka, ka, po... Shqiptarë? Shqiptarë, po, ka, po, ka, po janë të më falni për... me profil më të ullët. Oke, e kuptova, mirë, me profil më të ullët. Oke, shiko, ti e dashuruar pas muzikës, a ti e do shumë muzikën, apo jo? Po, pa tjetër, një jetë të tërë, po. Ti që 5 vjeqe e ke njësur. E vërtetë. E ke njësur violinën, apo jo? Po. Tani, më të rego pak, si ka njësur gjithë kjo udhëtimi, kjo
ky rrugëtim? E di që janë pak si fjalë klishe, po ne e përdorim për të përgjësuar që të gjithën. Si ka nisur? 5 vjeçë. Pse? Po, prindit e mi... Mami apo babi? Kush ishte? Nuk e di të dy besoj. Të dy, ma mëndja. Babi im thoshte që ti, kur ke qenë e vogël, ke kënduar shumë, vetëm këndoje kudo që ishe. Edhe e pam që kishe dëshirë për muzikë, edhe te shkolla ku isha unë, kur futa në fillore, ishe shkollë muzike, ta testojmë, a ka vesh muzike ose jo, u testova, kisha vesh muzike dhe violinistë. Dhe u bërë violinistë. Po, preferuam violinës. Po, pse violinën, tani? Sepse ka instrument... Duhet ta pyes mamin, pse violinën? Edhe jo ndo një instrument tjetër. Pse, se ke pyet, du të tani, o mami, po pse violinën unë? Mund kishte ndo një instrument tjetër? Po, piano, për shumë. Po, absolutisht, ka edhe piano instrument tjetër që shumë i dashur, ose për balerin, i qojnë vajzat kote fundit, po, me letërim tek violina. Dashurim e shikim të parë violina për ty? Nuk mund të them, se kam shumë shumë e vogël, po u bë profesion, u bë pjesë e testimit tani. Të ka bezdisur ndonjëherë, ke thënë që ama më të shmerem edhe unë me violinë tani, që shky mohabet, le të shoh një gjë pak më produktive, më të rëndësishme, se ndonjëherë këto gjëra edhe nuk vlerësohen, sidomos tu në vendin ton. E vërtetë është, po unë nuk kam hequr dorë asnjëherë. Domethënë kam pasur fatin, kam pas fat me violinën edhe me këngën. Kam gjetur disa punë të mira, jashtë vëndit. Po, se ti jeton në Gjermani, apo jo? Unë tani jeton në Gjermani, po edhe kam 12 vjetë që unë punoj në gjithë Europën, në ambjente me shqiptarë, bëj muzikë shqipë, muzikë populore i bëj moderne, do më thënë edhe i këndoj moderne, dhe me violini kam bërë moderne, dhe kam 12 do më thënë që performoj në gjithë Europën. Kur të ka e, pëse të talë është, tuaj, absolutisht, ka qenë shumë mirë. O, Erta, violina, ne e dim shumë mirë, është një instrument klasik, i muzikës klasike. Tani, është përdorë edhe më përpara në për evente të cilat janë pak më populore, në muzikë populore, por unë dua të di pse kalove ti tek modernia, pse se qëndrove ti klasikes, pse nuk qëndrove tek violinistja klasike, e cila mund të bëhet pjesë edhe një, si quhen, orkestre, simfonike, por jo. Doje ta bëje më moderne, doje ta modernizoje këtë instrument i cili është së tepërmi klasik. Kjo që kemi ne këtu është elektronike, mos gabofsh apo jo? Elektrike, po violin elektrike, po. Ka edhe ajo që është normalja akustike, ku diun se si quhet. Po, akustike. Ajo është klasike. Ajo është klasike. Kjo është më moderne. Po. Pse kalove ti tek moderne? Tani më trego pak. Klasikën e kam në zemër se jam rritur me to, e kam dëgjuar gjatë gjithjetës time, kam studiuar. Mirpo kur fillova të bëj muzikë moderne me violin, aty e gjeta veten. Do me thëmë, më pëlqejnë pjesët allegro, më pëlqejnë njërës që argëtohen, më pëlqejnë festat edhe, më pëlqejnë aty e gjeta më shumë veten. Jo që muzika klasike më pëlqejnë, po thjesht aty e gjeta përfundimisht veten. Nëse vë në peshore, kush të pëlqejnë më shumë? Pëlqejnë muzika klasike, pra ta performosh muzikën klasike dhe ta dëgjosh sigurisht, apo kjo modernia, me këtë instrument fantastik që shohim në ekran. Nuk mund të ndaj, nuk mund të ndaj, sepse janë të lidhura shumë. Muzika klasike është rënjosur të unë, se thashë që 5 vjetë që unë kam studuar muzikë klasike dhe është pjesë e të stime. Kurse tani muzika moderne dhe populore janë pjesë e profesionin tim, po dhe ato e kam me shumë dashuri. Okay. Që që nuk më këthem është njëra ose tjetërë. Ka qenë e vështirë kë kalimi nga muzika klasike tek modernja, do të thotë, të luash muzikë moderne me violin me një instrument klasik, është e vështirë, tani mund të jetë pak teknike si tematik, po unë jam vërtet shumë kurioz ta di, nëse është vështirë, luhet ndryshe, i bie ndryshe, ku diun në notat ndryshe, është e vështirë ti kapësh? Është e vështirë teknikisht, do më thënë, se neve ishim mësuar kuadrat me muzikën klasike, me partiturën përpara, kurse muzika moderne ka improvizime dhe komplet jashtë natyrës, po... Jo, nuk është që ka ndonjë vështirësi, do më thëmë, për mua ishte shumë naturalë, se ishe muzikë që më ishe rraur veç edhe më përpara, do më thëmë, nuk është që direkt e mas klasikës dëgjova këto edhe u bubu, isha testuar vetë. Erdi pak më soft, erdi pak më leqëm, okej, shumë mirë. Jo, bë normal, është, me gjitha ato unë jam kurios, gjithmonë jam kurios dhe pyes për të parë edhe se si funksionojnë gjërat. A rjetë letë bësh muzikë moderne me violin? Është e letë? Po, mësë janë, shumë mirë, është shumë e thjeshtë. Njërës i të argëtohen, me që dojë muzike që të bësh tipë? Ska rëndësi farë instrumente, rëndësishme është muzika, cilësia muzikës? Po, e vërtet është, kur është muzike mirë, nuk ka rëndësia është violin, apo është piano, apo qa është, rëndësi ka
Alakatje. Alakatje, shumë mirë, më pëlqen. Alakatja ka shumë rëndësi dhe me që jemi këtu, unë dua të ndalemi pak e të ndjekim të pilotën pak, këngën tënde më të re, që unë dua ta dëgjojmë, ose apo ndalemi të klipi njerë, të klipi me fragmente, se kam dy klipe, dhe ndonjëherë mua më bëjnë dzingë mendimet në kokë, pse do thuashti. Kam këngën tënde të re që është Knejna, po kam për të të pyetur për të. Ndërkohë që kam dhe një klip tjetër që është fragment të shkurt nga Baresha, mos ga Fulfraun. Ata ndjekin pak këtë, ta kuptoni se si funksionojnë gjërat, ta kuptoni se çfarë arti të bukur bën kjo vajzë që unë kam në studio, e më pas rikthehemi, dhe pasaj ndalemi të kënga e saj re. Vetëm pak ishte kjo, pak nga remake-et, nga cover-at e muzikës tradicionale, nga ajo Baresha, të më thënë, e Nexhmije Pagarushës, një krye vepër, formën, mënyrën se si ti e bën, është shumë e bukur, shumë moderne, si gjë, po pa e nga cmuar, pa ndërhyrë të kënga, pa e prishur këngën. Pa e prishur, po e vërtet është. E vërtet është, kur kam shkuar në disa studio muzikore, ku e prezentova për shumë liden time për Bareshën dhe këngëmoj që duat të lidhë bashkë, më thonë, duhet të ndryshosh pak, ta bësh pak moderne, se ka ritëm të përzier, është 7 teç me 9 teç që nuk kërcehet, të më thonë. Edhe duhet ta bësh, më thoshe mua, një ritëm pak më të kërcyshëm që është 4-4, ta që më stifutëm i të në që të rejtë. Nuk e kuptojmë njerëzit, asë unë, asë njerëzit, po që si është një ritëm tjetër. Të kam fjallën, më kanë thënë që ta ndryshoj strukturën, por absolutisht nuk desha, dua t'i qëndroj asaj tradicionales, por të sjellë pak më moderne, do më thonë, nuk e ndryshoj e strukturën. Tani, nga tradicionalia e pak, devi im ke bërë me këtë këngën e re? Po, e vërtit është. Me Knejna. Me Knejna. Tani, ti nga je me origjinë? Unë jam nga Gramshi. Nga Gramshi e ti. Tani, Knejna është gegnisht, shtiri e këti me këtë shprejhe? Po, ai që e ka bërë tekstin, është nga Kosova, këshu që... O mja, kështë të vështirë të thoje, jo? Jo, unë kam punuar shumë konë... E di pak, të një dialektin. Po, po, një, nuk e kam problem fare. Nuk e ke problem, oke. Do të ndjekim tani, në këto momente, se e kam orë 22, po, shumë mirë jemi, ndjekim në këto momente, këngën e plotë, pasari këthemi, flasim pak një dy gjyra shumë interesante. Ka ndryshuar aty, herta, është ndryshe nga Baresha që patë, është më shumë, më moderne, është, po e them, në konotacionin pozitiv, jo negativ, më komerç. E ndjekim pak. O herta... Po është violina aty. Po ja, pra kjo është e pisa që jam edhe këngëtare. Nuk e preferuar të vendosësh violinën në këtë këngë? Kjo është e këngë pak më moderne. Kjo është, ka dalë pak më shumë si eksperiment nga ana ime. Se u mund t'i bëjtë gjitha, nuk bëjtë vetëm populore, dhe mund t'i bëjtë edhe këtë. Mund t'i përvosh edhe këtë. Si t'ka rezultuar dhe tani, si e shpritur? Po, okej. Nuk, jo ndo një gjojë madhe, po prisja më shumë, po okej, s'ka problem. Nuk ka problem. Shiko, modestia, modestia. Për punën time bën. Ajo, shumë rëndësishme. Mua, pëse mua më pëlqeu, më pëlqeu, konga më pëlqeu video klipi. Jo, mirë, është shumë mirë, shumë mirë. Po tash, është pak tregu. Jo, e kuptoj, që ti je natyrë shumë modeste, por një kosisht edhe shumë kërkuese, ndaj vitës të ndaj. Po, e vërtet, normal, që një, kërkon më të mirën, unë jam profesioniste, kam shumë vite, jam rritur e muzikën edhe normal që tani ka një pikë që unë absolutisht kërkon më të mirën. Me qira fjala të këpisa se përma kujtoj kameramani mua, ti emrin Herta, jeton në Gjermani, do me thënë emrë Gjerman. Po, pra, ja prindrit e kanë vendosur që nuk kam iri që unë duhet të jem në Gjermani. Sa kohë po që jeni në Gjermani? Sa vite po ke që jeton atje? Ti ke 12 vite në gjithë Europën, oke, e tham. Unë në Gjermani kam shumë vite, kam 12 vjetë që punoj. Jo vetëm atje, po thash në gjithë Europën, po tani së fundmi... Je stabilizuar atje. Po, do me thënë, këto vite gjitha mundësin që të ri atje, përfundimisht. Përfundimisht e mendon jetën tënde atje, mendon aktivitetin tënde atje, nuk mendon asgjë që të rikthesh? Unë tash i kam lidhjet në fakt me Shqipërinë, Kosovën dhe pjesën e shqiptarëve të Maqedonisë, tu i kam lidhjet, edhe do vire pas here, derisa ndoshta gradualisht mund të shkëputem. Nga ku, nga Gjermania për të ardhur këtej, apo nga këtej nga Gjermania? Jo, e kam fjallin, këtu e kam profesionin, këtu e kam punën, këtu i kam eventet, edhe her pas here vi shumë shpesh, do me thonë këtu për eventet që më ftojnë. Kurse tani, besoj që jam vendosën në Gjermani, avash, avash, me mërmëndja që do shkëputëm pak më shumë, se s'mund të vishë për gjdo erë, se bileta, normale, për normale, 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 asë nuk diskutohet. E veçanta e muzikës tënde, është sepse ti sigurisht e thash, e përmënda pak më për para, e ndoqim pak edhe një piesë të Bareshës, është sepse ti risjel, përveç këngës
do të thonë që sa po pam, pa violin fare, apo muzikës popullore, apo eventeve të ndryshme, risjell këto këngë të vjetra. Këngë të vjetra qytetare, të cilat janë shumë të bukura, janë të ngulitura në memorien e njerëzve dhe risjell me violin. Të ka ardhur ideja vetvetiu e bjeje të nevojshme, doje ta eksperimentoje, doje ta provoje këtë gjën, ne përmendëm Bareshën, po ka dhe këngë të tjera të cilat ti ke bërë. Po, e vërtetë është, thjesht kisha qef në eventet që ku un këndoj, e di se çka kanë qef njerëzit, por shumë e di se çka u pëlqen natyrë, edhe çfarë i ngranon për të kërcyer. Edhe thash, pse mos ta provoj dhe me violin këto? Domethënë, rezultoi e suksesshme. A një piesë që unë e këndoj, për shumë, ka i dëgjë, unë e këndoj, e kam kënduar me mira herë, edhe e provova dhe me violin. Thashtë të provoj dhe me violin, e kam provuar live si fillim. Ashtu, direkt, pa për prova? E kam provuar një, ku kam që duke kënduar live, e provoj e mëra violinën. Jo, e kisha për provoj në shpi, nërse, normalisht. Ok, i thash. Jo, jo, e kisha për një provë në shpi, se ku dhjetë si del. Edhe e provoj live atje, dhe njerëzit të qmondën fare, ua, dhe violina. Është në fakt, bën një impakt shumë të madh tek publiku. Po me këngët e Nexhmijes i e dashuruar me sa duket, këngët e Nexhmijes Pakarushës, i do? Po, sigur që po, pa tjetër se Nexhmija ka këngë të mrekullueshme, janë legjenda të folklorit tonë. Jo vetëm të Nexhmijes, më thonë po, disa pjesë që mua më pëlqejnë më shumë të ato, boj. Ato i zjedh. Po, ato i zjedh. I zjedh janë këngë që të pëlqejnë ty, apo janë këngë që i pëlqejnë publikut? Mandaj pak këta. Se kjo është e rëndësishme. Janë këngë që më pëlqejnë mua që unë e di që do t'i pëlqejnë edhe publikut. Të ka ndodhur ndonjëherë të kesh zgjedhur një këngë e cila nuk i ka pëlqyer publikut? Do. Jo, s'ka bërë vake. Në qoftë se unë e shikoj vetë, domethënë, në qoftë se unë jam shumë kërkuese dhe unë e di, domethënë, në qoftë se nuk më pëlqen mua, jam shumë e sigurt që nuk i pëlqejnë as të tjerëve. Okej, e po mirë, i ka të qartë idetë, i ka të qartë idetë. Shiko, ne do të bëjmë një pauzë publicitare, sa kam orën, po fikse kam tani, do shkojmë publicitet. Kur të rikthehemi, sigurisht që Herta më ka dhënë fjalën që do të performoj diçka për të gjithë ju që jeni duke na ndjekur me violinën e saj, sepse është vërtet shumë e bukur performanca, muzika pa tjetër, por nuk e di si çka një lloj sharmi performanca me violinë. Realisht është shumë e bukur dhe shumë ndjellse për publikun, kështu që reklama edhe rikthehemi pas pak. Të fus pa tjetër publik në këtë emision sezonin tjetër se zbën. Pa tjetër. O, sa kemi kërcyë që da dini ju, do më thonë, për njerë marim frim. Bravo, bravo, bravo. Më pëlqeu, jashtë zakoni shumë e gjithë performantë. Shumë komplimente dhe për mënyrën originale të modernizimit të këtyre këngëve, cilat janë një trashgjimni e rëndësishme kulturore shqiptare. Faleminderit shumë. Do të takohemi prap? Shpresoj që po. Kur do kesh këngë tjetër? Nuk e di tashmë. Mirë, faleminderit shumë Herta që ke qenë në program ditën e sotme. Faleminderit edhe juve, faleminderit. Edhe për këtë performancë, ne do ta mbyllim programin pjesën e live-it praktikisht këtu, ndërkohë që do ju lënë shoqërinë një klipi shumë interesant i cili ju bën me dije për disa këshilla të veçanta dhe të rëndësishme për trupin ton, për të ruajtur nga helmimet, me që jemi në sezonin veror ku prishen dhe produktet shumë kollaj. Zefi ju jep këshillat e nevojshme, Zef Gjeta dhe ne shihemi nesër. Ciao, ciao, që të gjithëve.